Zoti Blushit, do doja të pyesja lidhur me atë që kolegët e mi ju kanë pyetur disa herë, por nuk është marrë një përgjigje e qartë. Unë pyetën doja t'ja formulojë ndryshe. A ndjeni se në 2013-ën kur Rama ju kandidoi, ju futi në, le të themi, në kurth duke ju shkëputur nga pjesa tjetër e LMN-s? Jo, s'kam menduar këtë fare. S'kam arsye ta mendoj, sepse unë nuk kandidova se për deputet se më futi Edi Rama në listë. Unë jam deputet para se Edi Rama të vinte në PS. Edhe sado që kjo është ndërtuar një paranoi, realisht e drejtë që Edi Rama ka ardhur aty me gërshërë dhe i pret karrierën shumë njerëzve, këtë nuk mund ta bën në rastin tim. Ju thoni që shkruar një paranoi, por ajo që bëri Edi Rama, pa drejtësisht, ishte që disa kolegë, Arben Malajn, Marko Bellon, Andi Sarasanin edhe shumë tjerë, ja ndërpreu karrierën për i zëvëncuar me bandit apo me biznesmen në mënyrë krejtësisht të njëanshme dhe pasi konsultim me askën. Edhe këtë po vuan Partia Socialiste. Këtë ndotje imazhi prej gati 3 apo 4 vjetësh. Dhe vetëm kjo ka vetëm një shkaktar. Nuk është askush tjetër për nesh përveç atij. Vetëm ai ka bërë këtë gjë dhe ai duhet marrë përgjegjësi. Jeni shprehur se kërkoni të zëvendësoni Ramën, të bëni kryetar i Partisë Socialiste, pra një lloj lideri. Dhe lideri nuk është përgjegjës vetëm për veten e tij. Është përgjegjës dhe për mbështetësit e tij. Ata që ju thoni se kanë krijuar një lloj paranoje, citojnë rastin e Metës, kur në vitin 2003-2004, mos gabohem, kur Nano largoi nga PS-ja. Po Meta u shkëput nga partia, e dini. Nga pasuesit e Metës, Meta bashkë me ta u largua dhe krijoi një pol. A mendoni se mund të ishte është një lëvizje juaj e munguara kjo? Një sekond. Ktu nuk ka krahasim se Ilir Meta u largua nga Partia Socialiste me disa shokët apo miqtë e vet. Dhe formuan një parti tjetër. Pra ky nuk është rasti. Në qësë ju doni që unë të majë përgjësi, sepse isha bashkë me njësa shokë, dhe Edi Rama këta i vrau politikisht, se kushtë në majë përgjësi një simbrore së doja, por nuk jam unë asë gjithë susit tyre politikë. Nuk jam unë. Pra unë nuk kam qëfar përgjësi e mbaj për një akt që se kam bërë vetë. Kjo thuhet në kontekstin që a jeni ju i besueshëm që njerëzit t'ju ndjekin, sepse mund të jo, është një spekulim, që është një spekulim i madh për këtë gjë. Çka e para nuk është thelbi i çështjes, e dyta është spekulim. Sepse se sa mbështetje ka mund brenda Partisë Socialiste, ka vetëm një mënyrë për ta provuar. Nuk provoj dot me kush jep më shumë intervista. Apo kush ka më shumë dorëkitje në sallë. Apo kush ka më shumë ministra që kthehen në zëdhënës personal. Apo kush merr më shumë bodyguard edhe i klasifikon si mbështetëse. Ka vetëm një rrugë. Janë vota e Partisë Socialiste. Dhe kjo është ajo që kërkoj unë. Të shkojmë në votim, secili të marrë votat e veta dhe të nesërmen, secili thotë se sa i mbështetur është për pikpamjet e veta. Dhe këtë po kërkojnë thënë. Të gjitha këto të tjera janë sterollime, të cilat nuk kanë asnjë vlerë, sepse vlerë ka vetëm gjë të ketë zgjedhjet lira bërë në Partinë Socialiste me parimin një antar një vot, kaq. Qartë. Pyetja është pse s'duhet të ketë? Dhe pse s'do ketë nëse s'do ketë? Dhe çfarë pasojë është kjo? Doja t'ju pyesja në aspektin njerëzor, domun. Pak a shumë ju keni qenë ai që bashkë me Nanon e keni sjell Ramën në Partinë Socialiste. Jeni ju ai që i keni thënë Nanos që largohu në 2005-ën dhe të kandidojmë me kryeministër Edi Ramën. Ja keni përmendur këto më pas gjatë tij rrugëtimi? Unë kam zakon nga natyra nuk përmend ndere. Nuk më shkon kjo gjë. Nuk e bëj personalisht. Kujt e përmend? Ramës. Kjo s'ka vlerë. Unë mundoj me Ramën nuk po zihem se kush ka përmend shumë ndër tjetrit. Grindja jonë politike, konflikti politik që kemi, është për pikpamjet. Pra, për mënyrën se si drejtohet PS-ja,
për mënyrën se drejtohet qeveria, për një program relativisht më të majtë, se sa ai që po zbatohet. A ka pasur një marrëveshje të tipit të Gordon Brown, Tony Blair mes të dyve? Jam pyetur dhe kam thënë jo në çdo rast. Unë nuk kam preferuar bëj kështu biseras me askënd, përfshi dhe me Edi Ramën. Po para se të dilni publikisht, domun. Po nuk kam folur me asnjëri për të më deleguar një pushtet që s'ka. Çfarë keni diskutuar privatisht me të domun, para se ju don edhe në 2009 të dilni që ta godisni publikisht, që ti kërkoni domun që të njihte rezultatin e zgjedhjeve, të largohej nga drejtimi i Partisë Socialiste, para se të krijoni LMN-n. A keni pasur ndonjë bisedë sym-sym me ose dhe gjatë kësaj periudhe? Ja u thash pra që jo. Kam pasur bisedat të çdo lloj natyre me Edi Ramën. Po përjashto biseda sipas cilave ai më lë mua pushtetin që aty u la. Nuk kam bërë këto biseda sepse nuk kam menduar kurrë që ditën që do doja të kisha të bëja një karrierë brenda Partisë Socialiste, këtë do ta merrja nga Edi Rama. Kam pas shumë besim ke vetja ime, edhe koha më ka dhënë drejt, akoma kam besim ke vetja ime. Nuk kam pse bëj të tjera dille, nuk janë fare natyrën time. Gjatë kësaj periudhe, ose të paktën gjatë vitit kaluar, Rama duket se është tentuar do unë që këtë pakënaqësin tuaj ta sfumoj. Është folur për një dark mesmiq në pez dhe shkruar në shtyp madje. Çfarë ka ndodhur? Çfarë është thënë në këto bisedime? Po nuk kanë qenë bisedime, tha edhe vetë, ka qenë dark mesmiq para rreth 2 vjetësh ose më gabim, një vit, nuk e mbaj mend. Në dark mesh ku dikush kishte një gjysmë se bebi dhe naftoi rreth 8-9 vet në një tavolinë përbashkët. Kjo nuk është një bisedë politike, është një dark mish në cilën më shumë bëhet çakase se flitet për politikë. Kjo ka ndodhur aty. Asnjëherë nuk keni takuar vetëm për vetëm? Jo, nuk besoj. Don flet për vitet e fundit. Po. Jo, më sa mbaj mend jo. A ka tentuar don t'ju çoj ose ka çuar mesazher, ka çuar don ndërmjetës? Do të kishim para një javë që s'e mbajmë. To nuk jam pyetur të takojmë mua. Jo, ju takojnë të dyve. Mua jo, unë flas për veprimet e mia. Pra nuk ka pasur asnjë. E vazhdon t'ju quaj mik. Ju e konsideroni mik, sërish mik? Unë nuk e kuptoj pyetjet që bëni nga herë. Unë jam në një garë politike brenda Partisë Socialiste. Dhe pikpamjet e mia për këtë garë janë publike. Pra, çfarë duhet bëj, pse duhet këtë garë, dhe çfarë do bëj nëse ka garë, dhe nëse ka garë, jep mua më shumë vota se atij. Ka ishtë gjithë kjo histori. Pse duhet të ta ngatroj me darka, mish, apo me miq që ftohen për darkë, kjo nuk ka lidhje me se. Sepse politika dhe aty në një farë mase dhe aty prodhohet. Nuk është kjo rasti, pra, kjo nuk ka ndodhur. E qartë. Kuptoj që nuk doni të flisni për këtë pjesë, për raportet personale, doni të qëndroni tërësisht institucional dhe po ju pyes për kongresin atëherë. Do të paraqisni platformë kongres? Në qoftë se ka garë patjetër. Sepse statuti ka një klauzol të cilës unë s'mund t'i shpëtoj, sepse në qoftë se përpiqem t'i iki, do ma kujtojnë gjithë ta që shkeni statutin sot. Statuti thotë që kongresi administron kandidaturat për kryetarët e Partisë Socialiste dhe cakton datën e mbajtjes së zgjedhjeve sipas parimit një anëtar një votë, vetëm kaq. Pra për sa kohë që Kongresi administron kandidaturat, nëse Kongresi njeh garën dhe administron kandidaturat, dhe unë do jem një kandidaturë, sigurisht do kemi platformë. Pra administrimi i kandidaturës kjo do thotë që ti administrohesh si kandidaturë, regjistrohesh më saktë dhe e lexon apo shpall pikpamjet që ke për drejtimin e partisë. Kongresi nuk mbledhet vetëm për të zgjedhur kryetarin apo kongres zgjedhor, në fakt. Nuk është kongres elektoral, pra, kongres që përcakton, po themi, apo aprovon listën e kandidatëve për deputet. Apo një kongres ku thirret për të miratuar programin e partisë. Apo një kongres që thirret për të aprovuar një aleancë strategjike. Çka kongresi duhet ta bëjë në shumë raste. Ky është kongres i pastër zgjedhor, që thotë
Delegatët janë zgjedhur nga fillimi. Kongresi zgjedh asamblen e re, asambleja zgjedh kryesinë e re, kryesia e re bashkë me asamblen zgjedh sekretar apo sekretariatin e Partisë Socialiste. Dhe kongresi, duke qenë zgjedhor, pra duke u zgjedhur gjithçka nga fillimi, cakton datën për mbajtjen e zgjedhjeve për kryetarin e partisë. Është kongres i pastër zgjedhor, i cili përveç kësaj gjëje do bëjë diçka tjetër, do miratojë mëse duket ndryshimet eventuale në statut. Është kongres zgjedhor, nuk do bëhet asgjë tjetër. Pikrisht për doja të pyesja për ndryshimet në statut. Ju do keni një projekt alternativ për ndryshimet në statut? Kam disa pikpamje, po që do t'i paraqes shpejt. Ku konsistojnë këto ndryshime që ju propozoni? Janë disa parime që do kërkoj të adoptohen, qofse Partia Socialiste do gjykoj të arsyeshme, do kërkoj të votohen, fitojnë apo jo nuk ka rëndësi. Shpresoj që të fitojnë. E para duhet të adoptoj një kongres, një standard primarë që bërë në partisë. Pra të ketë zgjedhje paraprake për disa nivele. Për kryetar bashkish bërë në partisë, për kryetarën e partisë po ashtu. Të ketë primare, pra të ketë zgjedhje me parimin një antar një votë, ku mundësisht siç bën e majta italiane, kurse kudo sot, italiane, franceze. Po. Presidenti Hollande zgjedh me primare bërë në partisave. Po. Për mos shkuar pasaj në Shtetet e Bashkuara. Shumica partive moderne në Europë sot funksionojnë mbi bazë primarësh. Unë do rrokoj primare, pra që kandidatët dalin, japin platformën e tyre, ndërtojnë quorumin e tyre dhe zgjidhen. Për kryeministër, kryetar bashkish, për çfarë? Për gjithë këto nivele, po. Për primare bën ai një partie, po nëse është e mundur të bën ai koalicion, pse jo? Se dhe koalicioni ka drejtë marrë pjesën primare në disa raste. E dyta, duhet të fusë një garanci më të madhe në statut, sa i takon transparencës financiare. Ka shumë dyshime në opinionin publik për mënyrën se financohen partitë shqiptare. Jo vetëm Partia Socialiste, por gjithë në përgjithësi. Dhe për shkak financimeve, ka ndorë dhe këto anomalit e viteve të fundit që kanë ardhur njerëz me president penal. Në qëse këta njerëz e president penal do këshin qënë të varfër, nuk do ishin bërë deputet. Kanë qënë të pasur, pa kanë ardhur një budget me cilën e kanë përdorë për fushata, dhe me këtë budget janë futur, janë trampoluar si pjesët pësës. Një kriminal i varfër nuk bëhet deputet. E ku në të kanë dodhër? Qëfar klauzole mund të frenoj këtë? Do kërkoj e para që Partia Socialiste të refuzoj me statut çdo financim anonim. Financim anonim është aji është një financim i pa deklaruar. Pra në qëfë se nuk deklarohet donatori, këj financim refuzohet. Do kërkoj që të ketë një kufizim për financimet private. Deri në 1% të caktuar, e cila nuk kthehet të nesëme në konflikt interesi. Çdo thot konflikt interesi. Ose borx. Ose i borx që duhet ta kthesh duke bërë politikë të favorshme për dikë. Që do thot, nëse e zëm një korporatë e madhe, nafte apo mineralesh apo energji apo çon çka. Financon fushatën në një masë konsiderueshme, ti nëse mund të bësh politika që favorizon atë kompani. Pra që në një kuptim të cënojnë vetëm arsye pse ka ardhur në pushtet, po dhe interesin publik. Duhet ta kufizoj këtë gjë. Do ta bëj këtë propozim. Sepse përvoja botërore tregon domun që kjo që po marrim thëm, marrim demokracinë më të zhvilluar në botë, Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Edhe aty është rregulluar me ligj, po kjo që po ju them. Aty funksionon kështu, ka dy bursa. Nasdaq dhe Dow Jones. Nasdaq ku është industria e luftës dhe e naftës, financon regullisht republikanët, lobon për republikanët. Po. Ndërsa Dow Jones-i, ku janë kuotuara kompanitë, le të themi, të farmaceutikës, të high-tech-ut, janë financuese të demokratëve. Dhe pas zgjedhjeve, prioritetet i vendos ose Nasdaq ose Dow Jones-i. E para nuk është tamam kështu, këto janë legjenda që kemi krijuar ne. Nuk është tamam kështu. E dyta sadoqë pusharat në Shtetet e Bashkuara, por më gjithmonë më shtrenjta,
gjithmonë më shtena, pamërsisht rasti i prezidentit Obama ishte klasik. Mblodhi më shumë para nga bi 1 miliard. Po pra, po mblodhi më shumë para për fushat nga donacione amerikanësh të thjesht, nga 1 dollar deri në 5 dollar, sesa nga korporatat, për hir të vërtetës. Por nuk funksionon kështu, mos mendoni që korporatat e mëdha mund ta blejnë presidentin e Shtetit të Bashkuar. Ne po flasim për një demokraci shumë të mbrishtë si ajo. Nuk po them se mund ta blejnë, por mundet të përcaktojnë prioritetet. Mund nuk përcaktojnë prioritetet. Politikën e Shtetit të Bashkuar, nuk i blejnë dot. Sigurisht ka lobby të caktuara që ndikojnë në prioritete apo në nuanca. Po si vendoni lobby presidenti Obama firmosi para rreth një muaji një kufizim për mbajtjen e armëve në Amerikë apo jo? E dini çfarë lobingu është bërë? Industria e armëve është më e fortë në Amerikë. Nuk e kufizoi dot. E kufizoi dot jo. Është vërtet se kufizoi dot. Pra, nuk e blen dot. Sepse presidentët amerikanë shkojnë të mbajnë si drejtësi publik, është një demokraci e konsoliduar në 200 qartë. Tjetër çfarë? Në rastin tonë nuk është kështu. Çfarë do kërkoni tjetër të ndryshojnë në statut? Pra, frenim donacioneve okulte. Absolutisht. Oligarkët mos financojnë. Tjetër çfarë do kërkoni? Duhet të sankcionohen statut. Çfarë çfarë qëndrojmë ne? Çfarë partie jemi? Po të lexoni sot statutin e Partisë Socialiste nuk e kupton në fakt. Dash më keq po të shohur se çfarë si po qeverisim. Ku po shkojmë ne? Për çfarë qëndron Partia Socialiste? Është më shumë me tregun apo me shtetin? A është që shteti të ndërhyj për të rregulluar diferencat që shkakton tregu mirëqenies? Unë them që po. Mbron më shumë shoqërinë apo individin? Për çfarë sistemi shpërndarjes të mirash publike dhe pasurish është? Për atë që është i djathtë klasik, i cili thotë se konkurenca mjafton për të rregulluar shoqërinë dhe më i forti fiton mbi më të dobtin, përsa kohë që zbatohen ligji, dhe unë nuk jam për të. Dhe Partia Socialiste nuk ka qenë për të. Pra duhet që të shprehet në preambulën e statutit se për çfarë jemi ne, për çfarë qëndrojmë. Kush janë vlerat? Liri, barazi, solidaritet, respekt, dinjitet, mbrojtje aty që sot janë më të pamundur, më të varfër, më të pambështetur, më të paarsimuar. Mbrojtje e gjithkujt. Pra mbrojtje e dinjitetit dhe respektit për gjithkënd, pavarësisht nga pasuria, shkalla e edukimit, seksi, gjinia, kulumbinë politike, fetare etj etj. Këtë lloj partie e kam parasysh. Dhe këtë do ta prezantoj si një preambull që futet në statutin e Partisë Socialiste, i cili sot për fat keq në këtë drejtim shumë i varfër. LSI ka futur një projekt ligj. Për çfarë? Për koncensionet, mos kalojnë vetëm nga qeveria, po duhet të votojnë nga parlamenti. Ju do ta mbështesni këtë projekt ligj? Se kam parë, duhet ta shoh se çfarë është. Se kam parë, më sa di është një ide, po nuk ka ardhur akoma në parlament. Gjithsesi, në parim. Un jam për më pak koncesione. Jam për më pak koncesione. Besoj që disa gjëra që i bën private në Shqipëri, po aq mirë mund të bëj shteti. Kur flas për funksione dhe për shërbime publike të rëndësishme, të sigurisht unë nuk mendoj që shteti duhet të vazhdojë të bëj bukën apo të shesi bukën. Nuk mendoj që shteti duhet të shesi stereolapsat apo të prodhoj, ku diun, të jetë pronari i gjithë arave me domate me patate të Shqipërisë. Nuk them këtë gjë. Po ku vjen puna tek shërbime bazë, arsim, shëndetësi, mbledhje taksash, policim, siguri, ushtri, shteti duhet të ruajë këto monopole. Sepse kjo i jep mundësi të mbështesi ata të cilët nuk i marrin dot shërbime për shkak të varfërisë. Në programin ekonomik të Partisë Socialiste, çfarë duhet të ndryshojë veç këtyre që ta doon që më shumë prezencë shteti, më pak koncensione? Flasim për taksat. Po flasim për taksat. Sepse Rama e hoqi don taksën. Jo, Rama e shesht. Nuk, Rama e hoqi taksën e shesht vetëm për punën, po jo për kapitalin. Dhe ajo që ne kishim premtuar nuk ishte kjo gjë që ka bërë Rama. Pra Rama vendosi një taksë relativisht progresive, po për mua shumë zhbalancuar, e cila presupozon që taksa fillon dhe rritet në mënyrë progresive deri në bastardhë. Në bastardhë. Pamërsisht se kjo skem është relativisht progresive, po në një moment caktuar
dëmton më shumë shtresën e mesme. Sepse njerëz stresës mesme, të cilët mund të kenë paga mbi 1 milion lek, po themi apo 1000 euro, taksohen më shumë se pronarët e tyre, e di këtë gjë? Nëse një në përqindje taksohen më shumë. Në përqindje sigurisht. Po, po ta përqindje. Jo në vlerë absolute. Po taksa është përqindje. Po në vlerë absolute. Po. Pra nëse një drejtor banke e një banke që ka xhiron 50 milionë euro në vit. Pronari i bankës tatohet me dividend të tatim fitimi 15%. Kurse drejtori i bankës apo disa nëmpunës të lartë deri në 23%. Deri në 23%. Po. Kjo është drejt? Unë them që është pa drejt. Po nuk po merrem me këtë gjë shumë. Jo, të qëndrojmë pak. Po jo, po themi gjë. Taksa progresive, pra taksa është i nënshtruar progresivitetit vetëm mbi pagat, po jo mbi fitimet, jo mbi kapitalin pra, sepse Saliu kishte taksë shesh për fitimet 10%, pa. Ne kemi prapë të shesh, por është 15%. Është 15%. Mendoni, pra mendoni që kapitali ai që hap vendet e punës duhet të ngarkohet akoma më shumë sepse ai fiton, ai fiton më shumë. Potencialisht, në teori. Në çdo rast fiton më shumë. A mendoni se duhet t'i krijojmë një mundësinë që të fitojë? E dini sa para dalin nga Shqipëria në vit? Duhet t'i krijojmë mundësinë që të fitojë dhe këtë vend duhet ta bëjmë më atraktiv. Patjetër, patjetër, po un prap them. Të vinë një herë pastaj ti taksojmë, mirë po nuk po vinë. Po nuk është se nuk po vinë për këtë arsye. Pra, un do isha dakord që të taksat të uleshin për biznesin. Nëse do bindesha se bizneset, pra ndërmarrjet e huaja, investitorët e huaj nuk po vinë në Shqipëri për shkak të shkallës taksave. Nuk është kjo ankesa që kanë. Ankohen për gjëra të tjera, ankohen për klimën e biznesit. Në shkallën cilës ne kemi rënë. Është në vend 12 në botë Maqedonia, ne kemi shkuar, nëse jam gabim, për te vendet 60 ca. Po sepse ka barën fiskale më të ulët, Maqedoni. Është klimë biznesi, klimë biznesi nuk do të thotë detyrimisht barë taksash. Nuk do të thotë barë taksash. Sepse ashtu i bindet ishte në vendin e parë në botë. Malezia ka 9% taksa, e dini apo? Tax flat të shesh 9%. Dhe është ekonomia më me zhvillim në rajon. Po pra, është për arsye të tjera. Ta thash për çfarë? Ka një raport të drejtë mes pronarit dhe tokës. Në Malzi dhe në Majdonin, nuk ndodhin këto hatara që ndodhin këtu. Që ti shkon të investosh në një copë tokë dhe nesër del që është diku tjetër. Dhe gjithë investimi jot merr fund. Në Majdonin dhe në Malzi, se nuk po shkojmë më larg, ka një besueshmëri më të lartë tek drejtësia. Pra në qëse të keni konflikt gjithësor për tokën apo për taksat apo ku diçka tjetër me shtetën apo me privatin, në Shqipëri nuk e zgjidh dot. Ose duhet paguash, gjithë ashton investimin për cilën ke bërë një plan. Pra ka shumë arsye sepse investimet përfluturojnë për rreth Shqipërisë, po nuk zbresin në Shqipëri. Dhe nuk është niveli i taksave. Nuk është absolutisht niveli i taksave. Po duhet të themi gjë tjetër. E dini që Shqipëria ka përfshi dhe Maqedoninë. Ka niveli më të ulët të pagës minimale në Evropë? Asku nuk paguhet një punëtor më pak se në Shqipëri. Asku. E ka diçka që 120-130 euro. Ai është paga minimale në Shqipëri. Apo 150 euro, maksimumi mund të jetë. 24.000 lekë. Jo, është më pak. Është një pagë slavruse. Maqedonia ka pagën minimale më të lartë. Pse merr më shumë investime tuaj? Sepse eventualisht me pagë kaq të ulët ne do këshim marrë më shumë investime të uja. Ata po shkojnë Majdoni me gjithë se e din se do të tatohen më shumë bi bagën minimale. Pse po shkojnë Majdoni? Pra duhet të them që kjo, gjithë kjo plin biznesi, ndikon, korupcioni. Pa para shikueshmëria e sistemit fiskal. Gjitha këto janë arsye, sepse sot kemi një klim biznesit pa favorshme, e cila nuk ka ngasjellë investimet e huaja të pritshme, dhe nuk ka hapur vende pune, nuk ka shtuar rritjen ekonomike. Përkundër se ka shtuar borxhin dhe papunësinë. E dini sa është borxhi sot? 72%. 73.9%. Është rritur me 8-9% për 3 vjet. Pra mbi 1.2-1.3 miliardë euro për 3 vjet. E pyetja ime është për çka kanë shkuar? Kanë bërë të pyetë dhe ministrave dhe kryeministrit. Për të paguar faturat e papaguara për të qeverisë më parë. Po fatura e papaguara e qeverisë më parë nuk ka qenë 1.3 miliard. Sa ka qenë? 720.000 dollar. Pra janë gjysmë. 720 milion dollar. Okej. Okay. Po e marrë se kanë qenë kaq. Është gjysmë e kësaj shumë që është marrë borxh.
Po gjysma tjetër për çfarë ka shkuar? Si komentoni këto ndryshimet e fundit në qeveri? Largimin e Zotit Cani. To janë një arsye që po flas. Unë besoj që kryeministri patë një shkëndi realizmi besoj, sepse ka një problem madh, nuk është realist fare dhe nuk kupton se ku po çon ekonominë e Shqipërisë. Dhe kuptoj se ministri i fundit i financave sa duket nuk funksiononte. Nuk kam si lexoj tjetër. Se nuk ka arsye pse ta ndroj atë. Sipas jush nuk funksiononte. Ai kryeministri dha përshtypjen që ministri i financave nuk funksiononte. Kjo është arsye pse e ndryshoi pse. Vonesa që po i bën dekretimit presidenti dhe kërkesat që ka bërë gjykatë kushtetuese për dekretet e dy ministrave të rinj. Mendoni se mund të shkaktojë një krizë institucionale mes qeverisë dhe presidentit? Unë uroj që jo, po ai që bën presidenti është krejtësisht e padrejtë. Është e parësyshme dhe nuk i përgjigj asnjë precedenti që ai ka përcaktuar, ka vendosur vetë, apo që gjithë presidentët para tij kanë paravendosur. Sepse presidenti nuk ka të drejtë të bllokojë dekretet me arsyetimin se duhet t'i japë pëlqim për ministrat. Dhe kjo është ajo që po bën. Pra presidenti po kërkon një kompetencë që nuk e ka, të pyetet paraprakisht për ministrat që kryeministri apo qeveria, parlamenti vendosin. Dhe kjo është një gjë e padrejtë, e cila po krijon një precedent shumë të gabuar e sigurisht që po e vë qeverinë në siklet. Mund të prodhoj krizë parlamentare? Unë nuk besoj se ka arsye për krizë parlamentare, por e vetmja mundësi për ta zgjidhur shpejt do ishte që gjykata kushtetuese në këto kushte, sepse presidenti ka bërë hapin e vet. Dhe me sa duket nuk mund të kthehet mbrapsht, ai ka kërkuar një interpretim gjykatës kushtetuese. Dhe derisa të marrë një interpretim, pra një përgjigje, nuk mund ta kthej mbrapsht, pra nuk mund të sjellë dekretin që i pritet në parlament. Ka një dekret varur, i cili nuk po arrin dot në parlament. Dhe ky është dekreti për emërimin e ministrave. Pa ardhur ky dekret, parlamenti nuk mund të veprojë dhe është pezull. Ndërkohë presidenti nuk mund të veprojë pa në pritje të gjykatës kushtetuese. Ndërkohë qeveria është peng, paktë me dy ministri dhe janë dy ministri kryesorë, ajo e financave dhe ekonomisë, e vetme rrugë në këto raste është gjykata kushtetuese të thres arsye dhe shpejtësisë vet, të mblidhet në mënyrë të pazakon, do thosha, dhe të japë një përgjigje të zhbllokojë situatën. Dhe sigurisht gjykatës kushtetuese nuk mund të jenë qenë kaq të pandjeshme. Kita fusi këtë çështje në kalendar për votimin, për votën tuaj në parlament, keni votuar ndonjëherë kundër kësaj, kundër një projekti që ka sjellë kjo qeveri? Kam votuar para në fund vitit kaluar, që jam gabim për ligjet e pronave, po. Dhe do votoni sa herë nuk jeni i bindur apo do të zbatoni vendimin e grupit Partisë Socialiste? Ne kemi një parim në Partinë Socialiste që kur grupi mblidhet dhe merr një vendim politik, ti ke mundësi të arsyetosh atë dhe pasaj ti merr koston tënde. Po. Në këtë rast nuk ka qenë kështu. Ne janë disa votime themelore që quhen për qeverinë, për një reformë të rëndësishme, për buxhetin padyshim. Po sigurisht brenda kësaj discipline ne kemi edhe hapësira tona. Ne nuk kemi robot, unë nuk jam robot. Në rast të ligjit pronave kam votuar kundër me bindje, me konsciencë. Unë nuk jam pronar. Unë nuk kam asnjë pronë. Nuk trashgoj asnjë metër katror, të cilën më është refuzuar apo më është sekuestruar nga 44 deri vitin 90. Dhe nuk pres të më kthehet në gjë. Pra nuk kam këtë sentiment. Ajo që kam refuzuar të votoj është fakti se ligji për kthimin dhe kompensimin e pronave, që në fakt nuk quhej i tillë, por quhej ligj për trajtimin dhe kompensimin e pronës, fjala kthim ishte zhdukur. Sipas me nuk e kthente pronën. Por përkundrazi ndërtonte kurbën e një kompensimi financiar shumë të diskutueshëm. Unë e kuptoj se çështja e kthim kompensimin pronës është shumë e vështirë. Ose nuk ka fond tokë për të kthyer njerëz atë që i është marrë, dhe sigurisht nuk ka fond financiar sepse fatura mund të shkojë disa miliardë euro. Dhe është pa mund të kompensojë gjithë pronarë, se ne do të punonim të gjithë disa vjet vetëm për ata. Çka nuk mund ta bëjmë? Se nuk mund të sakrifikojmë 2-3 breza për të dhënë gjithë buxhetin e shtetit për të bler pronat që janë sekuestruar. Për një gabim historik që është bërë. Pra gjithë themun, është që pavarësisht kësaj
pamundësie financiare, ligji duhet ishte rrat par likthimi, pra të kthehet pronarëve ai fond toke në gjendje sot. Dhe mbasi mbaroi me kthimin, pra të jepet gjithçka që i takon, të mendoj për një shkallë kompensimi. Ligji nuk e bën këtë gjë. Kështu arsye që votova kundër. Kthehemi sërish tek tema e Kongresit. Pavarësisht asaj që do ndodh ose pritet që të ndodh, ju e shikoni vetën gjithnjë pjesë të Partisë Socialiste apo varet nga çfarë do ndodh në Kongres? Unë nuk kam asnjë arsye të jem ta mendoj veten jashtë PS-së sot. Nuk kam arsye. Sepse do e kisha vënë të gjithë në diskutim. Në qoftë do kërkoja diçka që nuk më takon. Supozojmë në qoftë se nuk ka garë. Më fal, po çfarë kërkoj unë? Po kërkoj zbatim në rregullave të Partisë Socialiste. Po kërkoj të ketë garë. Çfarë ka këtu për tu? Në qoftë se Kongresi vendos. Do të ndjerë mbështesi. Në qoftë se Kongresi vendos që Kongresi nuk ka drejtë ta vendosë. Kongresi mund ta bëjë këtë gjë. Por di çfarë do thotë kjo? Është njësoj si Parlamenti i Shqipërisë që të mlidhet dhe me shumicë votash vendosi që vitin 2017 nuk ka zgjedhje. Në një rast të tillë ju si do veproni? Po. Ta marrë, çfarë do bëni ju? E qytetarë ulë Shqipërisë. Kushtetuta e Shqipërisë thotë që mandati i parlamentit është 4 vjet. Çfarë do bëni ju në rastin që Parlamenti i Shqipërisë mlidhet dhe thotë mandati i parlamentit do shtyhet, nuk do jetë më 4 vjet, por do jetë nga 6 vjet. Sepse tani kemi disa reforma dhe jemi duke bërë jemi një proces të shpejt reformës dhe integrimi. Që do bërë në të rastje? Apo s'do bërë në rastje? Jo, kjo nuk është këtë që më bëtë mua, këtë ju bëtë juve, ju qëfar do bërë? Që që në që se Kongresi me përsipër të votoj që në Partinë Socialiste nuk do këtë zgjedhje, natyrisht që për mua është e papranueshme si normë. Edhe si parim, është krejtësisht e papranueshëm, por nuk besoj se kjo është një arsye që atë ditë unë mos jem socialist. Duhet jem? Socialist ka, socialist janë dhe të LSI-s, socialist janë dhe të... O flasë për socialist, një... socialist bërnda partijë socialist. Pra, nuk keni ide për të krijuar një parti të re? Nuk e kam të ide, sepse unë nuk mund mendoj që partijë socialist do të çmendet deri në këtë pikë. Besoni se Rama mund të bëjë të njëjtën gjë siç bëri me Malajin, për shembull që në 2017 mos ju përfshin në listë. Po nëse do kisha këtë frikë, e këtë paranoj, mbasë do kisha folur deri tani apo jo. Nëse do i shkoja kësaj paranoje që karriera ime mund të cënohet për këtë arsye, mund të kisha shkuar rrugës tjetër të heshtja si të gjithë. Dhe madje të kryzoja ata që do kërkonin ndryshim atë respektimin e statutit. Unë s'kam bërë të gjë. Pra do të thonë nuk e kam të frikë fare. Zoti Blushi, falenderoj. Edhe unë gjithashtu.